Gëzofshëm për të mira të vi, për të mira në dashën e kalmarive tuaj. Me që u beran që i kërëmuin që, dhe u mundova nga lak. Unë do t'ja le plakut, do me thënë nuk e zvënsoj do t'plakut, do t'ja le lafin plakut. Plakut pasaj më tutje e t'di vetë. Zonë të ndëruam, në shumë vatë, në shumë vatë, në shumë vatë, në shumë vatë, Në baje një shkëllësimi dhe i këtyre djeme që pa në. Kjo është i dësit i jasë atëmë. Se përse? Qëve ka e ditur që fëmija e fëmijës qënë ka ditur. Gjithën të, e mida. E gjitha të, sot ka dalë që edhe mua bete që zhvillohen qërti qytet e ashtu dhe në qabra, zhvillohen në kulturë të pasër. Nuk e ka parë në njerë historia, që dheve, të benim dasmat, ose gëzimet e tona të benim me orkesë, të ardhur që nga skaja me lardhë e skrapari, shokët e orkesës. Të atin 100 vjeqë a i femin edhe a i vaftere në shumë, të shikoj se që ka bërë i ati tia me gjyshërit e tia që përfaqësojnë unë edhe zoti banusht e lajtë të më bërë.
Të gjithë ju uroj të gëzuar, ju gëzuar zoti banus të paqe. Të na uroj të dy bashkë. Të gëzoj jetë në lumë të këtë djatë, e të verë në kipë e 50 vjetë i që e dëshëru zemra e tonë edhe e prindë dhe tijë. E të këtë të rojë qunët, një që në zorë, ju arë që bërëmijë, ku dhe jetë. Zoro, se ka emri në të emri që në... Arë të në. Tani, këzorë. Prost, falem dhe shumë. Këtë zbërë. Këtë zbërë. Që ne mua bedi të abejnë të kënaqëm. Dhe të kënaqët dhe ajë një vogli. Pra ndaj, që të kënaqëmi, ku do t'ile fjallën. Do t'i banush, ka dhe aja do fjallë dhe t'ja do në vërë se e shkryetari mua bedi të rejtë. Se si e njësë mua bedi të rejtë. Mos bëj shurma ta folë aty. Mos vera moj nderina krua. Thank you.
Thank you.
Thank you.
fetezi atât aia. Thank you.
shumë. Ne morëm minata. Ne morëm minata. Ne morëm minata fal. Allah bora ka dhënë ai dashur. Ne dëgjoj ku amor. Thank you.